Rikthehemi sërish në studio, në pjesën e tretë të MCN Informacion do të shkojmë në Kosovë, do të flasim për debatin e ndezur atje përsa i përket moskonsensusit për të gjetur një emër të përbashkët për presidentin e vendit. Drejtpërdrejt në bisedë do të kem Lulzim Veliu, analist. Zoti Veliu, ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Veliu, Gjykata Kushtetuese dje pezulloi dekretin e presidentes Osmani për shpërndarjen e Kuvendit të Kosovës. Si e patë ju këtë vendim? E zgjidh Kushtetuesja ngërçin e krijuar apo e thellon më tej? Unë mendoj se vendimi i djeshëm i Gjykatës Kushtetuese ishte pasojë e dekretit të zonjës Osmani, presidentes së Republikës së Kosovës, mirëpo vendimi i djeshëm nuk është se ka zgjidhur ndonjë problem, por në një farë mënyre ka pezulluar punën e Kuvendit deri me datën 31 mars të këtij viti dhe si rrjedhojë, pra pritet gjatë kësaj periudhe kohore të kemi edhe një vendim të dytë i cili do të na sqarojë në detaje se do të shkojë tutje, do të kemi një parlament të shpërndarë apo do t'i kthehemi edhe një herë procesit të votimit të presidentit të Republikës, pra mundësisë së zgjedhjes së një presidenti konsensual në këtë mënyrë, pasi që formë tjetër nuk ka, pasi mungojnë numrat si nga subjekti në pozitë Lëvizja Vetëvendosje, ashtu edhe nga opozita, pra asnjëra nga forcat politike nuk e kanë të mundur të arrijë numrin 80 për të zgjedhur presidentin si e vetme dhe në këtë mënyrë kemi një pezullim të punës së Kuvendit deri me datën 31 mars dhe pas një debati të të, të madh që është zhvilluar ditëve të fundit në në Kosovë se kishte apo nuk kishte të drejtë presidentja për një vendim të tillë, kemi pasojat e këtij vendimi që solli dje pra gjykata kushtetuese. Në këto momente nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se presim vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese, që unë besoj se do të vijë më shpejt se data 31, ndoshta ndoshta java tjetër apo në fillim java e, e dytë nga nga tani do të sjellë një vendim i cili do të sqarojë do të sqarojë institucionet, do të sqarojë parlamentin e Kosovës, por edhe subjektet e politi, politike parlamentare se cilat duhet të jenë veprimet në të ardhshme, në të ardhmen në mënyrë që vendi do ketë një president ose do t'i drejtohet sërish kutive të votimit që sipas mendimit tim gjasat janë shumë shumë më të mëdha për mbajt për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme se sa të kemi një president i cili do të zgjidhet nga me një konsensus të gjerë. E qartë, po vendimi i presidentes Osmani për të shpërndarë kuvendin ishte një vendim i duhur apo një vendim i nxituar? Nga ana tjetër, Vetëvendosja e ka quajtur si vendim antikushtetues. Ju si mendoni? Po, një gjë të tillë është vështirë për ta thënë, ndoshta ndoshta përgjigjen më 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 të saktë rreth një rreth atij vendimit të zonjës Osmani do të jepnin vetëm konstitucionalistët apo ata njohësit e mirë të kushtetutës, se se sa ne të tjerët që Kemi një shkëputje me zotin Veliu, jemi drejtpërdrejt nga Kosova me analistin Lulzim Veliu. Po, zoti Veliu. Po ju dëgjoj shumë mirë gjatë gjithë kohës, pra çka desha të them nuk e di sa u dëgjova, por pjesën e kushtetutës e kushtetutës me apo vendimit të, të zonjës Osmani, presidentes së Republikës së Kosovës, nuk e di, nuk jemi ne në gjendje të të zbërthejmë Ndoshta një përgjigje më më të mirë do të jepnin konstitucionalistët, njohësit e kushtetutës. Por sido që të jetë, një gjë e dimë se me kushtetutën e Kosovës, presidenti i Republikës duhet të zgjidhet 30 ditë para mbarimit të mandatit. E një afat i tillë ka mbaruar për zonjën Osmani dhe si e tillë unë mendoj se është në rregull që vendi duhet të shkojë në zgjedhje dhe të ma, të Do të shohim se si si do dalim me rezultatet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ndërkohë, vendi sapo doli nga dy palë zgjedhje, zoti Veliu, ndërkohë që jemi sërish në këtë rrugën e zgjedhjeve, pse nuk arriti Kosova të gjejë një emër për presidentin e vendit për ta shmangur këtë ngërç dhe sa e gatshme është të shkojë sërish në zgjedhje? Unë mendoj se një ego e madhe e liderëve politik, por edhe e subjekteve politike për të pasur të gjitha pushtetet në dorë e e çon vendin tek zgjedhjet. Unë mendoj se zgjedhjet e tanishme janë janë shumë të panevojshme. është shumë më, më, më zgjidhje do të ishte gjetja e një emri konsensual që do pranohej nga të gjitha subjektet, e mirëpo me sa u duk, një gjë për një gjë të tillë nuk ishte i gatshëm ministri aktual e as edhe Lëvizja Vetëvendosje, e pastaj një lojë të mirë kanë luajtur në këtë rast edhe subjektet politike opozitare, sidomos Partia Demokratike, ndërsa Lidhja Demokratike në këtë situatë nuk e kishte një fuqi për të luajtur një rol vendimtar, pasi që ka vetëm 15 mandate në Kuvendin e Kosovës, e mandate të cilat në shumë raste mund edhe të ndajnë votat për shkak të përçarjeve të tyre të brendshme. Pse nuk e mbështeti zoti Kurti zonjën Osmani për të rikandiduar si presidente e vendit? Po këtu është parë, është parë një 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 përçarje në mes të këtyre dy personaliteteve dhe erdhi një moment që zoti Kurti nuk ishte i gatshëm që të ndajë votat për zonjën Osmani dhe dhe ta zgjedhë edhe një herë edhe sërish edhe në postin e presidentit. Unë mendoj se përgjatë mandatit të saj 5 ajo nuk e kreu detyrën e një presidenti apo të një presidenti që është unifikues për të gjithë faktorin shqiptar në atë vend, pasi që në të gjitha rastet apo në shumë raste ishte në krah me me pushtetin, me lëvizjen Vetëvendosje, por ishte më tepër se të gjitha e shihte interesin e saj personal dhe mundësinë e saj për t'u zgjedhur. E bëri një luftë të tmerrshme si në arenën ndërkombëtare ashtu edhe në atë kombëtare për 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 të përfituar edhe një herë në në postin e presidentit, mirëpo ja që erdhi momenti që edhe ajo këtë gjë nuk e arriti dhe me siguri se ajo tani do t'i kthehet garës elektorale në në Kosovë, pra ndoshta me krijimin e një subjekti të ri politik ose edhe me bashkimin nga njëra me njërën nga subjektet aktuale politike. Zoti Veliu, nëse do të kemi këtë që ju sapo thatë, pra që do t'i bashkohet zonja Osmani një partie politike dhe do të jetë në zgjedhjet, nëse do të ketë zgjedhje të parakohshme në Kosovë, si e shihni përballjen me zotin Kurti? Mundet që zonja Osmani të dalë mbi zotin Kurti? Unë mendoj se zonja Osmani në vitin 21 ishte ajo që i dha shtytje më të fuqishme lëvizjes Vetëvendosje për të ardhur në pushtet me 50%. Pasi një pjesë të mirë të elektoratit që e morën nga Lidhja Demokratike iu bashkuan lëvizjes Vetëvendosje dhe në këtë mënyrë arritën deri te numri 58 te shifra 51 për, për të qenë të vetme në qeverisje. Ndërsa tani rikthimi i saj në LDK apo qoftë edhe krijimi i një force politike nuk mund të themi se do të arrijë një gjë të tillë, pra që ta rikthejë në tërësi. Mendoj se do të do të lëkundë dhe do të ketë një ndryshim të dukshëm në në strukturën e subjekteve të ardhshme parlamentare, por jo në atë masë sa për të tejkaluar Kurtin dhe për të dalur si forca kryesore. Unë mendoj se edhe në zgjedhjet e ardhshme, kurdo qoftë ato që do bëhen, sërish forca kryesore në vend, e cila do të jetë me numrin më të madh të deputetëve do të jetë Lëvizja Vetëvendosje, jo me numrin aktual që e ka sot, por do të jetë pa do të jetë subjekti i cili do të ketë numrin më të madh të të deputetëve, por jo me për të krijuar qeverinë e vetme. Zoti Veliu, ka zëra se Kryeministri Rama ka lobuar për rikandidimin e zonjës Osmani. Si është komentuar kjo në Kosovë? Po mirë, kohëve të fundit është parë një marrëdhënie e ngrohtë në mes të kryeministrit Rama dhe zonjës Osmani, që në fakt zonja Osmani për vite të tëra si gjatë periudhës kur ka qenë pjesë e Lidhjes Demokratike, ashtu edhe në periudhën kur ajo erdhi iu bashkua Lëvizjes Vetëvendosje, e Ramën e shohin si armik të tyre, jo jo diçka më pak, por si armik të tyre. Mirëpo ja që interesat e ngushta personale edhe i bashkojnë njerëzit. Pra, në këtë rast është interesi i saj vetëm për të arritur qëllimin e saj për t'u rizgjedhur presidente. Mirëpo edhe një gjë e tillë nuk i ndihmoi, pasi që zoti Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje vendosën, menduan dhe vendosën ndryshe. Zoti Veliu, a shihni ndikim nga Beogradi në këtë situatë të krijuar në Kosovë? Unë nuk jam i prirë që gjëra të tilla t'i drejtoj ka Beogradi dhe të them se është ndikimi i tyre. Unë mendoj se e gjithë kjo rrëmujë dhe e gjithë kjo papërgjegjësi dhe e gjithë kjo është falë papërgjegjësisë së subjekteve tona dhe të liderëve tanë politikë. Nuk jam i prirë që fajin të gjuajmë nga Beogradi apo nga njerëzit që janë të lidhur me Beogradin. Në në fakt këtu kemi të bëjmë me politikanë, me liderë dhe me subjekte shumë të papërgjegjshme kundrejt elektoratit të tyre dhe votuesve, pra votuesve të tyre. Si mendoni se do të ndikojë kjo situatë në marrëdhëniet me ndërkombëtarët, konkretisht me Bashkimin Evropian? Për shembull, Marta Kos, komisionerja ka anuluar vizitën e paralajmëruar në Prishtinë në datën 12 mars. E gjithë kjo situatë, si do të ndikojë në këtë marrëdhënie? Po, unë mendoj se gjëra të tilla nuk janë pozitive, nuk priten pozitivisht as nga vendet e Bashkimit Evropian e nga partnerët tanë të tjerë, pasi që Republika e Kosovës ka kaluar më tepër se një vit pa punën e parlamentit. Pra, në dhjetorin e vitit 24 ka qenë seanca e fundit e Parlamentit të Republikës së Kosovës dhe i tërë viti 25 nuk e ka pasur as edhe një një seancë pune në të cilën është miratuar ndonjë ligj. Ka ardhur deri te zgjedhjet e 28 dhjetorit, zgjedhjet të cilat sollën qeverinë Kurti me 51.1%, që në fakt për nga numrat ishte qeveri e fuqishme dhe e cila ka pasur mundësi të të të, të zgjatë mandatin, pra të të kryejë mandatin, të bëjë një mandat të plotë katër vjeçar, mirëpo ja që posti i presidentit, ego e madhe personale, nga shumë personalitete, nga shumë individë, por edhe nga subjektet e politike, e bëri që ndoshta do të kemi zgjedhje të parakohshme në Kosovë. Zoti Veliu për ta përmbyllur, pra ndoshta do të ketë zgjedhje të parakohshme, por në fakt çfarë mund të ndodhë pas 31 marsit, përfundon pezullimi i kushtetueses, a do të ketë shpërndarje të kuvendit, mosfunksionim, do të ketë përgatitjet për zgjedhjet, pra çfarë mund të ndodhë pas 31 marsit? Po, e gjithë ajo se çfarë do të ndodhë pas datës 31 mars, mhm. mars do mvaret nga vendimi i gjykatës kushtetuese që pritet të bëhet para datës 31 mars. Unë mendoj se dikun data 25-6 marsi do të jetë data kur kur do të kemi vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese, vendim i cili do t'jau tregojë rrugën të gjithëve se çfarë duhet vepruar në të ardhmen. E vendimet e gjykatës kushtetuese, çfarëdo qoftë se ato që kanë qenë edhe më herët, janë pritur mirë dhe janë respektuar nga të gjitha subjektet politike, e një gjë të tillë mendoj se do të ndodhë edhe me vendimin e ardhshëm të gjykatës kushtetuese. Zoti Veliu, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtpërdrejtë. Kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia është e imja. Mirë, vetëm pas pak në hapësirën sportive do të mund të ndiqni momentet e shortit të gjysmëfinales së Kupës së Shqipërisë në futboll, si dhe prononcimet e protagonistëve të skuadrave pjesëmarrëse pas hedhjes së shortit. Ne këtu kemi ardhur në fund, faleminderit për vëmendjen.